Gjik, Drejtoria Rajonale e Trashëgimis Kulturore për vitin 2024 ka marrë dhe ka hartuar një plan masash me qëllim për mirësimin e infrastrukturës të këtij siti arkeologjik. Krahas këtij plani masash është përfshirë dhe projekti me qëllim mirëmbajtjen e parkut të Adrianopolit, ku sipas drejtuesit Shkëlqim Guçe do të ketë si fokus rrethimin e tij. I cili do të mbroj mirë monumentet dhe mbas kësaj do të filloj pasaj kompaksimi strukturave të monumenteve. Pra është shumë e rëndësishme që siti arkeologjik i ndodhur në një pozicion të till afër rrugës nacionale, të jetë jo vetëm i vizitueshëm, por dhe më i mirëmbajtur. Guçe ka shtuar se ky sit me realizimin e këtij projekti do sjell impakt pozitiv në tërheqjen e vizitorëve si dhe në zhvillimin ekonomik të zonës. Në këtë moment që po flasim, siti arkeologjik ndodhet poshtë nivelit lumit Drino, që do të thotë është rrafsh me fushën e dropullit poshtë në Sofratik. Pra ky lloj rrethimi do të përmirësoj jo vetëm anën e imazhit për një sit arkeologjik, por do të ketë dhe një vizitueshmëri më të mirë. Siti arkeologjik i Adrianopolit është një nga më të veçantit në luginën e Drinos, është ndërtuar për nder të perandorit romak Adrian.